Mirëmëngjes. Është gjë e lartë, fisnike, më dinjitarje e gjitha profesioneve, të zgjedhësh ti shërbeshat dheut, madje biesh edhe dëshmor. Keni vlerësimin tim, si ministri i mbrojtjes, dhe në emrin tim të qeverisë shqiptare, por po guxoj të them dhe të gjithë shoqërisë shqiptare, për këtë çka keni zgjedhur të bëni sot e tutje në jetë. Që është vetëm një fillim e një karriere, ja uroj nga thellësia e zemrës të gjatë, dhe unë ju siguroj që ashtu si ka pasur drejtësi, pavarësisht se mund të ketë pasur rreptësi në përzgjedhjen tuaj, e uroj dhe shpresoj shumë që kjo drejtësi t'ju ndjek në karrierën tuaj, ku përparojnë ata që janë më të mirët, ata që janë më të fortët mendërisht dhe fizikisht, ata që janë më të zotë, ata që kanë dëshirë të përparojnë, të mësojnë, dhe pa dyshim, ata që do t'i shërbejnë atë dheu dhe shoqërisë shqiptare më mirë. Sot, ju keni shembujt se çfarë bën forca armatosur e Republikës së Shqipërisë në këndat dheut. Shumë gjëra duken, sidomos momentet e vështira të shoqërisë. Momentet e vështira të vendit, siç mund të jenë emergjencat. Forcat tona të armatosura fluturojnë atje ku askush nuk mund të shkojë. Hapin rrugë që pak kush i hap. I shërbejnë qytetarve në momentet më kritike për jetën e tyre. Dhe unë ju siguroj që megjithë që nuk duket, i shërbejnë atë dheut për të ruajtur sigurinë, kufit e ti toksor dhe detar dhe ato eror në çdo ditë të veprimtarisë së gjithkujt. Dhe këtë e bëjnë me seriozitet, me devotshmëri, me sakrificë, me dinjitet. Dhe unë ju uroj që besimi në veten tuaj, në atë që ka jeni në gjendje të bëni, t'ju shoqëroj gjatë gjithë kohës. Sepse duke besuar tek vetja juaj, do të mërrini gjithmonë të bëni më të mirën. Pak kush beson në fillimet e karrierës së vet që do të mri atje ku mrin një ditë. Unë ju uroj nga zemra të mos ju tutet kurrë besimi. Të mos e vini kurrë veten në dyshim që nuk mund t'ja mbrini. Dhe të shpresoni gjithmonë që ka një shans. Jo vetëm për të pasur një karrierë të denjë, një vend sigurt pune, një familje të sigurt, një shërbim të sigurt shëndetësor, një arsimim brenda dhe jashtë atë dheut sigurt për më të mirët. Por edhe një vlerësim nga ana e titullarëve të institucionit Ministrisë së Mbrojtjes apo të forcave të armatosura për gjithçka që do të bëni ashtu siç duhet. Që nga ky moment fillon një tjetër histori, që është historia e të vënit në provë të vetvetes, mos e harroni këtë. Sfidën e keni me vetveten gjithmonë. Por dua dhe t'i siguroj prindrit që besoj dikush është këtu prezent, që djem dhe vajzat tuaj janë në dorë të sigurt, ndaj dhe njëherë shpresoj të shihemi në momentin kur ju do të vishni rrobën e ushtarakut, një rrobë e cila nderon këdo që e mban mbi supe, dhe shpresoj që t'ju nderoj edhe ju, ashtu si ju do të nderoni familje tuaja, veten tuaj, edhe atë dheun. Suksese të mëtejshme.